Në qeveri u miratua në mars. Dritën jeshile të paktën në leximin e parë në kuvend e mori të mërkurën, pas 3 muajsh projekt ligji për çmimin e barnave. Ky dokument ligjor synon rregullimin e tregut farmaceutik privat, ashtu që qytetarët nuk do të rvatën për ta gjetur barnatorën me çmime më të lira. Megjithatë, këta nuk do t'ja shohin hajrin këtij ligji deri në vitin 2024, të paktën sipas farmacistëve. Prej janorit 2024, qytetari borin e njëjtë merr me çmim të njëjtë në krejt barnatorët e Kosovës. Kjo për shkak të disa procedurave që do të pasojnë pas miratimit të ligjit dhe hyrjes në fuqi të tij. Deri në tetor dikon nëntor, depot e mëdha, furnitorët e mëdha i qojnë ofertat e tyre me çmimet që njën si çmimin tavan. Me këtë çmim bëhet një reorganizim edhe vendoset çmimi finali i secilit bari. Kjo vlen vetëm për barnat që janë kronike, nuk vlen për suplemente. E për deputetin opozitar, Armen Zemaj, i cili këtë ligj e cilëson të domosdoshëm, por edhe të vonuar nga qeveria, nuk duhet pritur viti tjetër për zbatimin e ti. Ne do të bëjmë presion Ministrisë së Shëndetësisë dhe qeverisë e Kosovës që tjetë shumë e vëmëndshme, e shpejt me dinamik pune, ashtu si që ne dëshirojmë që afatet mos jenë të sërzgjatura dhe afare mos pritet viti 2024. Aktualisht, si pas farmacistëve, pacientve ju intereson vetëm çmimi dhe nuk kërkojnë këshilla profesionale. 90% rasteve është pyetja sa kushton bari.